Ju përshëndesërish në ruar zonja dhe zotrinë, edhe njerë ju rojmë ishtardje në ABC News. Në këtë hapsir informative në fakt nuk do të ndalemi tek zhvillimet, por do të ndalemi në një bised me zonjën Senida Mesi, deputete e Partisë Socialiste. Përshëndetje, mirë se erdhët zonja Mesi, kënaqësi të kemi në studio. Ju falenderoj. Na ndaj vetëm 2 ditë tashmë nga 16 marsi, nga data e parashikuar dhe paralajmëruar e opozitës për të zhvilluar protestën e madhe, përmes të cilës, sikurse reklamon ose propagandon opozita, do të realizohet rrëzimi i qeverisë Rama, do të jetë masive. Detajet e tjera natyrisht që nuk i dim asnë dhe askush tjetër. Çfarë prisni konkretisht nga kjo protestë? Tani ne nuk kemi në majorancë për të pritur, le të themi, diçka nga protesta ose për të pritur 16 marsin me qëllim që majoranca të pranoj kërkesën e opozitës tashmë të larguar nga kuvendi, për të lëshuar, le të themi, pjesën e qeverisjes, për të lëshuar parlamentin. Çfarë kanë bërë ato është diçka pa precedent, jo vetëm në Shqipëri, jo vetëm në rajonin e Ballkanit, por në gjithë Evropën, pasi në fund të ditës në sistemet demokratike, partitë politike hynë, garojnë, dhe sigurisht pranojnë verdiktin e popullit, partia që fiton majorancën qeverisë, partit opozitare apo partia opozitare vazhdon luftën në emrin e, le të themi, idealit të tyre, platformës të tyre politike, por edhe në emrin e gjithë qytetarëve të cilët i kanë votuar, por që nuk ishin dot në gjendje të fitonin, le të themi, majorancën. Në rastin konkret ndodhemi para një rasti ku zëri atyre qytetarëve që kanë votuar opozite nuk dëgohet më në kuvend. Paktën deri besoj edhe pak, pasi sikurse e keni parë, po sepse para 2 javësh u betuan 4 deputetë të ri të opozitës, këtë javë u betuan 7 deputetë të opozitës, 2 të tjerë më duket në Mosgaboj gjatë kësaj periudhe kanë dorëzuar formularin e dekriminalizimit pranë KQZ-s, të presim edhe ditët në vijim për të pasur kështu, le të themi, një funksionalitet të kuvendit. Plotësimi i shifrës 93 deputetë në kuvendin e Shqipërisë, si do të thotë arritja e majorancës së cilësuar ose majoranca e cilësuar. Çfarë do të thotë për majorancën zonja Mesi? Sa mund ta shfrytëzoni për të realizuar lëvizje të ndryshme në aspektin ligjor? Që të mos me përjashtim të qëndrimit, le të themi, tim politik si antare Partisë Socialiste, si pjesë e kuvendit të Shqipërisë, si e zgjedhur në qarkun e Shkodrës, pikrisht nga Partia Socialiste dhe nga qytetarët e Shkodrës, dua të flas dhe si qytetare dhe si individ i cili sigurisht që ka familjarët, miqt dhe rrethin e ngushtë. Qofshin këto të punësuar në shtet apo në privat, qofshin të vetë punësuar me biznese, akademik apo jo, student apo jo, të cilët, pavarësisht të gjitha, le të themi, problematikave të evidentuar, duan qetësi dhe duan të ecin para. Dhe sigurisht, ndoshta për shumë kënd mund të duket klishe, fakti ku neve përsërisim dhe përsërisim, një fakt që është shumë i rëndësishëm. Duam të qeverisim mbas ligjit, mbas kushtetutës. Kjo qeveri dhe ky parlament është legjitim, ka qenë një palë zgjedhje në 2017 të pranuara nga të gjitha palët, deri para pakohësh. Okay. Në momentin që dalim, si rezultat kemi përgjegjësinë për qeverisën dhe në momentin që dalim fakte, sikurse pretendon gjithmonë opozita se zgjedhjet kanë qenë të blera apo votat kanë qenë të blera, a do duhet të ketë një reagim ndryshe dhe ai konsideroni ju fakte çështjen e dy dosjeve 339 ato 184, po edhe faktin që djegemi parë të dalë një raport i Departamentit Amerikan të Shtetit që në fakt ishte për të drejtat e njeriut, po ku përfshihej edhe çështja e shitblerjes së votës në vendin ton në Shqipëri. Janë dy elementë shumë të rëndësishëm, të cilët duhet t'i rikujtojmë dhe besoj që gjithë i kujtojmë. Gjatë vitit 2017, çadra famshme e opozitës, negocimi midis kryeministrit Rama dhe liderit të opozitës Basha për të hyrë së bashku në zgjedhje dhe duke pranuar çdo kusht të liderit të opozitës. Kryetarin e KQZ-s në zgjedhjet e vitit 2017 e kishte opozita, ministri shumë të rëndësishme, sikurse Ministria e Drejtësisë, Ministria e Arsimit, Ministria e Shëndetësisë, ministri që kishin kategorinë më të madhe të punësuarve në administratën publike, zëvendës kryeministra, ishin gjithë
të cilët përfunduan me një raport në të cilin evidentohet blerja e votave, gjithmonë sipas pretendimit të opozitës. Kemi 35 deri në 40.000 komisioner gjatë procesit zgjedhor, të cilët kanë firmosur me rregullsinë maksimale gjithë procesin dhe kanë faktuar, dokumentuar gjithë procesin zgjedhor. Raporti i OSBE-Odirit ka qenë një nga raportet, po ta lexojmë në progresiv, më të mirat nga të gjitha kohrat. Sigurisht, a ka evidentuar problematika? Pa tjetër. Dhe ky ishte një nga ato qëllime që me kërkesën e opozitës, në veprimet e para që mori dhe kuvëndi në 2018, biles në fillimet e ti nga fundi 2017, ishte pikërisht ngritja e komisionit special në lidhje me reformën zgjedhore. Janë bërë disa takime në këtë reformë, janë hedhur disa propozime, aktualisht që flasim projekt ligji për ndryshimin e ligjit dhe kodit zgjedhor është gati. Sigurisht nuk ka qenë asnjëherë gatishmëria e opozitës me që vetë e kërkoi që të bënte një raport dhe një reformë të tillë. Sot sigurisht jemi në pamundësi për ta kaluar një ligj, një projekt ligj të tillë pasi kërkon një shumicë të cilësuar, por ne jemi të gatshëm për ta vazhduar me tutje këtë reformë zgjedhore. Në raportin ose dhe Udirit... Si jeni të gatshëm të vazhdoni? Të vazhdoni tashmë pa opozitën? Kemi opozitë. Me ato opozitë që është krijuar, që po krijohet më sakt tani, me ato do të vazhdoni? Është të njëjtë opozitë, janë të njëjtë individ, të cilët opozitat aktuale i ka pasur në lista zgjedhore. Lista zgjedhore nuk i ka zgjedhur PS-ja, as tek LSI-ja, as tek Partia Demokratike. Janë pikërisht lidhat e këtyre dy partive që kanë bërë lista zgjedhore për partitë e tyre respektive. Dhe në rast e ligji ri elektoral, ose kjo reformë elektorale, nuk pranohet as nga Partia Demokratike, as nga Lëvizja Socialiste për Integrim, edhe partitë e tjera aleate. Sa funksionale mund të jetë? Jo, nëse nuk pranohet dhe nuk ka konsensus politik, nuk mund të kaloj në kuvend. Kuvendi do në... Jo, flasë për partitë zyrtare, jo ata që përfaqësohen sot në parlament. Një reformë e tillë zgjedhore nuk është bërë vetëm nga anëtarët e Partisë Socialiste. Komisioni ka pasur kompozimin e gjithë partive politike. Sigurisht janë marrë përsipër rekomandimet e OSBE-s. Borshardt para 3-4 ditësh deklaroi që çdo votim i reformës së re zgjedhore, sigurisht që nga ana ligjore legjislative është komplet i rregullt. Projekt ligji i propozuar është diskutuar dhe me ekspertët më të mirë gjerman. Dhe sigurisht që është ratifikuar, nëse mund ta quaj, le të themi pranuar, diskutuar dhe me OSBE. Sa do të mirë ta quani ju këtë ligj, në rast se Partia Demokratike, në rast se LSI-a, në rast se partitë tjera aleate nuk e pranojnë këtë ligj. Çfarë ndos? Flas partitë zyrtare, jo individët që po përfaqësojnë sot opozitën në parlament. Atëherë projekt ligji merr përsipër të gjithë rekomandimet e OSBE-dirit. Një. E dyta, projekt ligji ka propozimet që janë bërë në gjitha diskutimet e komisionit special që u krijua në parlament me pjesëmarrjen e opozitës dhe të maxhorancës. Tani nëse opozita sot apo dhe dje nuk ishte dëshirë që ta kalonte në kuvend, kjo tregon që nuk e ka pasur asnjëherë seriozisht ndryshimin e kodit zgjedhor dhe bërjet e reformës. Në lidhje pastaj me protestën, për të kthyer edhe një herë le të themi pyetjen suaj, në lidhje me protestën e mas 2 ditësh, sigurisht që në sistemet demokratike çdo protest është legjitime. Qytetarët kanë të drejtë të protestojnë për problematika të ndryshme dhe qeverisja, në rastin konkret maxhoranca, qeveria, Partia Socialiste është aty për të dëgjuar. Po bëjmë të njëjtën gjë me pjesën e protestës së studentëve dhe duam të bëjmë të njëjtën gjë me gjithë problematikat që kanë qytetarët. Nuk është e njëjta. Por diçka është e rëndësishme në rastin konkret. Ishte një protestë spontane, jo partiake, pa grup organizativ, ishte krejt tjetër gjë. Tu duhet të dilja dhe unë. Kemi një protestë që është një protestë nga parti politike dhe është një parti tjetër. Është një protestë politike, është një protestë e dizenjuar, orkestruar, e nxitur nga opozita dhe çdo gjë që opozita sot kërkon janë çfarë? Dy elementë. Nuk pranon legitimitetin e qeverisë dhe kërkon ndrimin e pushtetit. Kërkon largimin e kryeministrit. Kërkon ndrimin, të jemi korrekt me kërkesat. Kërkon që kryeministri, kërkon që largimi i Edi Ramës, qeveri tranzitore që çon vendin në zgjedhje të lira dhe të ndershme. Këto janë zyrtarisht kërkesat. Pavarësisht formulave tjera që ka dhënë Zoti Basha, që ka kërkuar reformë kushtetuese, reformë elektorale, ndryshim të sistemit politik. Aty ishte Zoti Basha. Nuk i keni lënë lirinë e fjalës
lirin e si përmarjeve politike, le t'i quajmë kështu brenda institucioneve. Atë flasim... parlamentit, si kur se pretendon opozita. Dakord, pëlqen flas me shifra, sepse shifrat asnjëherë nuk të lën hapsirë le themi manipulimi, nëse referohemi shifra, për herë të parë në parlamentin e Shqipërisë, lideri opozitës flet pothuajse 2 orë më shumë se sa lideri i majorancës, njëkohësisht kryetari i partisë dhe kryeministri. Nëse i referohemi dhe fakti që nuk kanë marrë pjesë në 18 seanca plenare gjatë zhvillimit të detyrës funksionale kushtetuese të një deputeti. Sikur të kishin marrë pjesë edhe në këto 18 seanca, i bie që lideri opozitës, që s'ka ndodhur ndonjëherë më parë, të fliste më shumë se sa lideri i majorancës. Ndërkohë koha në dispozicion e gjithë folëse nga Partia Demokratike është 10% më shumë se sa koha që kanë folur të gjithë deputetet e majorancës. Të flasim nga ana legjislative, opozita duhet dhe i ka pasur gjithë instrumentat për të kërkuar interpelancë, mocion me debat, për çdo problematik, ka pasur mundësi për të kërkuar komisione hetimore, për çdo problematik të evidentuar. Dhe kjo është një detyrim nga ana majorancës në kuvendin e Shqipërisë për të pranuar, nuk ka diskutim, nuk ka votim, me njëherë me të kërkuar gjitha le të themi këto instrumenta ligjore që lejon ligji për të ushtruar funksionin e deputetit dhe opozita, funksionin e saj në kuvend. Tani, ne duam të flasim si nuk dua të bëj opozitën në kuvend, aty ku është i vetmi vend ligjor në sisteme demokratike për të bërë opozite. Nuk e njohin parlamentin si legjitim. Nuk duan të njohin, po normale, sepse në një vit e gjysmë e ka njohur, tani nuk duan të njohin asgjë, duan të shkojnë në rrugë, sepse mendojnë që rruga është varianti i vetëm për të marrë një fitore në tavolinë. Pavarësisht, unë nuk kam asnjë problem me protestat personalisht. Ato mund të rrinë në kuvend dhe të bëjnë luftën e tyre në kuvend, mund të dalin edhe në protestë paqësorë, ama dhe jo të bëjnë thirrje për dhunë, dhe jo të bëjnë thirrje për... Kur është bërë thirrje për dhunë? Para dy javësh është bërë thirrje për dhunë. Është bërë thirrje antiligjore, antikushtetuese, antiinstitucion. Kush e ka bërë? Se keni lideri i opozitës nuk e keni dëgjuar zotin Basha? Jo, kam dëgjuar për kundër. Për mosbindje civile, kufton qytetarët? Mosbindja civile nuk është dhunë, zonja Mesi. Mosbindja civile është mos josh institucionet. Një sekond pra. Fton qytetarët për por mos bindje civile. Fton qytetarët që të mos i binden asnjë institucioni, që nuk njohin asnjë lloj institucioni, fton qytetarët për të nxitur, është instrument. Fton qytetarët politikë demokratike për të nxitur, dhunën. Kur në çfarë mënyrë ne nuk kemi dëgjuar ndonjëherë të nxitet dhunë? Si keni dëgjuar dhunë? Thirrje publike për dhunë nuk janë bërë asnjëherë. Përkundrazi, është bërë thirrje. Nuk keni parë për protesta, paqësorë? Nuk keni parë që deputetët nuk janë lejuar të hyjnë në sallën e kuvendit? Nuk keni parë që deputetët janë shtyrë dhe nuk janë lejuar të korrekt funksionin e tyre? Jemi korrekt. Nuk është bërë thirrje publike për dhunë. Është thënë qytetarët janë ata që marrin institucion. Ata që marrin vendimin, qytetarët janë ata që marrin vendimin. Kjo është thënë, që të mos abuzojnë. Qytetarët kërkojnë, që të ikin ministri Rama, qeveri tranzitore, largim të Ramës, zgjedhje sipas standardeve. Kjo është kërkon zoti Basha dhe çfarë kërkon zoti? Listë madhe kërkesash pasaj që lidhen me situatën ekonomike, situatën e vendit të tjerë. Zonja Kremali dhe çfarë kërkon zoti Basha? Pa ta mira qytetar, sepse qytetarët nuk kërkojnë largimin e kryeministrit, nëse ka një protestë qytetare. Nëse nëse në momentin që kjo protestë është protestë politike, sigurisht që pankartat prolohen në selitë e dy partive politike, normalisht që do thojnë po Ramaik. Dakor? Atëherë nuk mund të themi që nëse qytetarët kanë një protestë, është e gabuar të duhet të mirë informojnë pak edhe publikun. Qytetarët dalin të protestojnë për kushtet ekonomike, dalin protestojnë për nevojat për përmendimin, dalin dhe protestojnë për elementë të cilët prekin në mënyrë direkte mirëqenien e tyre. Dhe ne dim shumë mirë, sikurse edhe ju zonja Mesi, që në rast se nuk respektohet standardi bazë i demokracisë, që është vota e lirë, pjesa tjetër nuk mund të pretendohet, apo jo. Dhe kjo kërkohet. Tani si mund ta thoni juve që nuk ka votë e lirë nëse jo, nuk e them unë, e thot opozita. 40.000 komisionerë të përfshirë të opozitës kanë firmosur çdo proces verbal zgjedhor. Sot opozita dhe njerëzit që protestojnë nuk e them. Nëse zonja Mesi, si e keni përcjellur ju raportin e një ditë më parë të Departamentit Amerikan të Shtetit, ku edhe aty flitet për blerje të votës dhe për mungesë të ndëshkueshmërisë
së zyrtarëve apo politikanëve të përfshirë në këto afera. Tani, pa përcaktuar se kush i ka vlerë që të jemi korrekt. Ai formal jo zyrtarizuar dhe i publikuar dhe në sitin e ambasadës. Është raporti drejtave, është raporti drejtave njeriut ku përfshihet dhe kjo çështje. Po, po, i vitit 2017. Vitit 2018 akoma nuk ka dalë raporti i vitit 2018. Nuk ka dalë dje raporti. I referohet zgjedhjeve të 2017-s, raportit të OSBE Odirit, ku m'pëlqen ta citoj, sepse në fund të ditës duhet jemi të ndershëm dhe transparent dhe me vetën tonë, ose OSBE-ja ka deklaruar një fushat të qetë ku partitë politike lirisht kanë ushtruar funksionin legjitim për të hyrë dhe për të promovuar, le të themi, gjithë platformat e tyre. Nuk ka pasur mungesë zije, se ka pretenduar një. Pretendimi për blerje votash zbej besimin e votuesve, përgjithsisht kanë qenë zgjedhje të rregullta, por në 20% të rasteve nuk janë zbatuar procedurat sikurse ligji parashikon ndëshkime penale për korrupsion për zyrtarët publik. Qeveria nuk e ka zbatuar ligjin në mënyrë efektive. Thuhet po në këtë raport. Personalisht, qeveria shqiptare nga ana e saj sigurisht që vlerëson dhe unë dua ta falenderoj vendin dhe partnerin strategjik që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fund të ditës, Shqipëria është vend antar i NATO-s. Sigurisht. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës sigurisht që kanë një interes për mbarvajtjen, jo vetëm të Shqipërisë, por të çdo vendi antar në NATO. Ndjekin me shumë kujdes dhe nga afër çdo, le të themi, problematik dhe ecuri në jetën tonë, le të themi, politike. Dhe sigurisht çdo raport i tyre është i bazuar në absolutisht e rëndësishme në Shqipëri. Ne përcjellim me shumë seriozitet. Nga ana e majorancës sigurisht është një raport i cili na bën të reflektojmë për të përmirësuar, le të themi, problematikat. Okay. Është një raport që në fund të ditës nuk fillon dhe mbaron brenda një viti, po tregon që vit pas viti ku janë problematikat dhe vlerë për ta lexuar çdo majorancë, çdo qeverisje, se si kemi evoluar dhe çfarë duhet të bëjmë ne. Zonja Mesi, në kushtet ku jemi, që të mos merremi korrupsionin dhe më pëlqen të dua të ty lexoj raportin e fundit të strategjisë antikorrupsion, koordinatorit kombëtar. Nuk do të flasim për ndëshkueshmëri. Dakor, po janë ndëshkuar 531. Mos zgjatemi kaq të kjo. Adresatës publike, ndër të cilët 34% janë pozicione drejtuese. Zonja Mesi, Në përgjimet që kemi dëgjuar, flitet për politikanë të rëndësishëm, nuk flitet për nën punës të administratës. Kjo është tjetër çështje. Po flasim për korrupsionin administrat. Po i referohem statistikave dhe çfarë kemi reflektuar dhe çfarë kemi bërë gjatë një viti për korrupsionin administrat. Doni të referoheni dosjes 339. 339 është në prokurori. 339, 134 nuk janë sistem gjyqësor. Absolutisht. Qeveria dhe parlamenti kanë role totalisht të veçanta, të ndara nga njëra tjetra dhe të ndara nga prokuria, parimisht, dhe të ndara nga sistemi. Duhet jetë? Jo, parimisht, sepse opozita... Nuk mund të bëjmë, qeveria nuk mund të trajtojë dosje. Opozita sot pretendon, zonja Mesi, që prokuroria është e kapur nga qeveria. Flasim gjithmonë çfarë pretendon opozita. Opozita pretendon që prokuroria është e kapur nga qeveria dhe këto dosje nuk po zbardhen. Ndërkohë që kjo qeveri ka vite që lufton për reformën e drejtësi. Ndërkohë që kjo qeveri është e vetmja që ka treguar vullnetin politik për të ecur dhe të çuar para agjendën në përfundimin e reformës së drejtësi. Kuvendi më së fundi aprovoi dhe strukturat organizative të brendshme, numrin e stafit të KLP, KLG, u miratua Komisioni i Emërimeve, i cili është i përkohshëm, i cili hap rrugën emërimeve në gjyqësor. Besoj që mbrënda kurrikut, qershor kurrikut të këtij viti, Broja Kombëtare e Hetimit dhe SPAK do ndërtohen pikërisht për të pasur të gjithë institucionet e drejtësisë së re dhe për të ecur dhe për të vijuar me sistemin gjyqësor. Ndërkohë, tani se s'kam shumë minuta, jo, ndërkohë që mos zgjatemi. 50% e gjyqtarëve nuk kanë kaluar vetimin, tregon se çfarë nivelit ishte sistemi i drejtësisë sot. Sepse ky është debat shumë i gjatë, pastaj po të rrim merremi me drejtësinë. Një pyetje të fundit, zonja Mesi, pavarësisht gjithë akuzave, pavarësisht gjithë arsyeve, sot jemi në një krizë të mirëfillt politike, të cilën do ta zgjidhni si? Ju thashë është një rast, sepse ka gjithmonë përgjegjësi majoranca për të zgjidhur krizat, pavarësisht
kush i ndërton, apo se si vin ato? Ju thash jemi në një rast të paprecedent. Sigurisht që është përgjithësi e majorancës. Duhet një zgjidhje paprecedent? Por edhe e opozitës. Kisha nderin në takimin me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut Zaev për diskutuar pikërisht dhe problematikat në lidhje me politikën dhe situatën politike aktuale dhe në Shqipëri, ku dhe Maqedonia për hir të vërtetës kaloi dhe ajo le të themi sfidat e saj në vitin 2016 e kështu me radhë. Dhe leitmotivi i këtij kësaj bisede, që dua ta ndaj edhe me juve, ishte pikërisht në sistemet demokratike, majoranca dhe opozita luajnë të dy një faktor shumë të rëndësishëm për të bërë më të mirën për vendin. Me qëllim që vendi të ecin. Postulati demokracisë ka vetë asaj. Me qëllim që vendi të ecin, jo, po nuk e tha Zaevi, thash çapo diskutonim së bashku, është baza demokratike. Në një tryezë le të themi midis dy shteteve fshinje, ku në sistemet demokratike, 2, 3, 4, 10 parti të cilët njëra apo disa në koalicion janë majorancë të tjera të opozitë, është roli i të dy, le të themi, anëve për të bashkëpunuar së bashku me qëllim që vendi të ecin përpara dhe në rastin konkret me qëllim që Shqipëria në pjesën tuaj të rolit të ecin përpara në pjesën e procesit integrimit të bashkimit. Në pjesën tuaj të rolit çfarë po bëni? Unë dua të garantoj qytetarët shqiptar që neve kemi marrë përsipër të qeverisim, jo se duam vetë, po se na ka vë të besuar populli. Kemi marrë përsipër që të ecim dhe të avancojmë me tutje me gjithë reformat. Zgjedhjet e tjera parlamentare do jenë sikurse përcakton ligji dhe kushtetuta në vitin 2021, po bëhemi gati për zgjedhjet lokale. Në cilat opozita nuk hyn sikurse deklaruar. Dhe qeveria duhet të garantoj funksionalitetin e gjithë institucioneve, shërbimin administrativ dhe çdo shërbim në favor të qytetarëve. Parlamenti duhet vazhdoj me punën e normalitetit për të aprovuar projekt ligjet me nisëm të këshillit të ministrave apo të deputetve, deputetve të majorancës apo deputetve të rinj të opozitës. E kuptova, nuk keni ndërmend bëni asnjë hap mbrapa, zonja Mesi, nëse apo kuptova. Do dialogojmë patjetër, por në asnjë moment nuk do negocojmë me rregullat dhe me parimet bazë të demokracisë. Faleminderit zonja Mesi. Faleminderit që ishit në studio. Faleminderit isha me zonjën Senida Mesi, deputete e Partisë Socialiste.